çfarë ku implikon edhe më tej situatën edhe që është gja e rënd me inceneratorët. E rënd, por për fat mirë gjatë këtyre muajve na kanë vënë në dispozicion shumë e shumë dokumenta, një dozinë dokumenta, shumë e kanë bërë ditur e ditën e sotme. Edhe fakte, edhe letra komunikime. Nga qytetarë që sigurisht duan që kjo aferë të zbulohet deri në fund, sepse ka ende pjesë të paqarta. Sigurisht është e qartë që është kupola e shtetit, pa diskutim është Edi Rama dhe Erjon Velia që janë ideatorët dhe përfituesit kryesor të kësaj afere, se nuk mund të ndodhin të gjitha këto manipulime, nuk mund të vidhen të avullojnë 170 milion euro pa okejnë e kryeministrit dhe pronarit inceneratorit Tiranës, që është vetë kryetari bashkisë Tiranë. Por nëse mundeni në ekran të nxjerrni një emailin e ditës sotme që unë kam bërë publik, pasi ka mendoj kështu. Dhe kam çuar në spakt, ja shpjegojmë edhe leta... shikuesve shumë shkurt, çfarë është. Atëherë, të bëjmë diçka meqense gërmat janë shumë të vogla. Mandi, të lutem, ma vendos pak sepse është i lexuar. Ta dëgjojmë, do të kërkoja vëmendjen e publikut, është vetëm një sqarim. Është këmbim midis kujt dhe kujt? Është këmbim midis një punonjësi të Klodian Zotos me administratorin e Klodian Zotos, Denisa Tullkuçin, ku i raporton mbi takimin që ka patur